Shumë kush këtu thot me drejt, Turqia, Turqia, Turqia. Në Turqi, për para reformës dhe vendosjes modeli 3 sistemit shëndetësor, situata me mjekët dhe me infermierët ishte një tmerr. Ishte skandal. Nga gjitha, fenomeni i tirës ishte i fenomeni gjithë për hapë. Sot dhe fenomeni po ashtu i të punuarit, gjysë ditë ke spitali i shtetit, pastaj ke klinika private, ishte i gjithë për hapë. Sot nuk ka shans që të gjendet një bluzë e bardhë që të kërkoj lek, dhe nuk ka shans që gjendet një bluzë e bardhë që punon edhe në shtet dhe në privat. Po jo nga Afrika, jo nga Afrika, por sepse ka ndryshuar sistemi komplet. Tani e di kush është baza e sistemit në Turqi? E dini ju që të gjitha spitalet publike turke janë me koncesion? Për shumë? Të gjitha spitalet që ndërtohen në Turqi janë me koncesion. E dini këtë? Qa do të thotë kjo, tani? Që nga ndërtimi, deri tek administrimi, i gjithë infrastrukturës së spitalit, qarqaf, batanie, ushqim, ngroje, ftoje, aparatura, mirëmbajtje aparaturash, çdo gjë që ka spitali, e ka një sipërmarrje private, e cila ndërton dhe spitalin. Nuk ndërtohet spitali në Turqi me lekët e qeverisë turke, e dini këtë? Ndërtohet me fondet e sipërmarrjes. Ndërsa gjithë pjesa e burimeve njerëzore dhe administrimit mjekësor të spitalit, jo të administrimit kështu administrativ, po mjekësor është e shtetit. Pra, është njësoj si në një pallat sporti. Pallati sportit nuk është i skuadrës, pallati sportit është ndërmarrjen vetë. Skuadra futet, los ikën. Dhe shteti pse e ka bërë këtë? Shteti e ka bërë këtë për dy arsye. E para, sepse shteti nuk i ka pasur kapacitetet të mobilizoj aq shumë fonde, sa i duhen, për të ndërtuar gjithat hospitalet që janë ndërtuar në Turqi në i periudhë shumë shkurë të kohë, që është bërë një revolucion që është i njërë botërisht një revolucionit më të mëdha në sistemet shëndetësore të botës. Dhe qa ka bërë, i ka thënë privatve, hajdeni ju, këto janë kërkesat e mija, këto janë standardet e mija, ndërtojni ju, dhe unë për 25 vjetë do t'ja u blej mrapsh. Vit pas viti, do t'ju japë, por jo vetëm ndërtojni, po dhe administrojni ju. Qa do thot administrojni ju? Nuk ka më tender atje. Nuk ka drejtor spitalje që bëjnë tender. Jo tender për qarqafët, jo tender për ushqimin, jo tender për këtë, jo tender për atë, jo tender për mirëmbajtjen, jo erdhje mirëmbajtje aparaturën, nuk ka atje që të shkosh të prishësh aparaturën, që ti thuash pastaj pacientit hajde atje ke klinika ime private. Nuk ekzistojnë këto fare, se është e gjitha në dorën e një subjekti, i cili kur ndërton një spital që dha mbaj vet për 25 vjet, e ndërton me cilësinë më të mirë, se e di që po të ndërtoj keq, mirëmbajtjen e ka ai. Kurse kur e bën me tender, vjen njëri që ta ul çmimin, pastaj shkon thot ku ti gjej këto dritat më të lira, po shkoj për gjenë kinë, ku t'i gjej këto më të lira, edhe ta lëty. Dhe gjithë menaxhimi bie ndjeshëm në. Dhe pjesa tjetër e modelit, kush është? Nuk ka atje mjekët gjithësoj. Rroga, edhe pastaj dilni rrugve. Jo, mjeku në sistemin atje, dhe nuk e ka vetë në Turqia, e kanë shumë vënde, dhe këtë do bëjmë ne në mandatën e tretë, dhe o them pse nuk kemi bërë përpara. Se për autonominë spitalore kemi folë që në programën e parë. Mjekët atje paguhen në bazë të performancës. Mjeku që bën më shumë vizita, që bën më shumë operacione, merr më shumë lekë. Po sipse nga i merr më shumë lekët? Sepse shteti nuk merret qeveria me asme organikën që të bëj kaq mjek duhen për spitalin, kaq infermier, jo, të gjitha ato i bën spitali vetë. Pra janë mjek që shërbejnë publikut, por e bëjnë punën sikur janë në pronë e tyre.
Pra janë ata të interesuar që gjithçka të funksionojë perfekt. Dhe ata marrin, dhe ata rrogat e tyre shkojnë menjëherë më të larta në varësi të orëve të punës, në varësi të vizitave dhe të kërkesës që kanë qytetarët, pacientët. Atje pacientët e zgjedhin vetë. Shkojnë atje, vënë, atë duhet të takoj mjekun filan. Nuk duhet të takoj mjekun filan. Dhe pastaj bëhet një shpërndarje brenda përbërës spitalit. Kështu që, pse nuk e kemi bërë ne? Si të bënim ne autonomi? Si mund të bëhet autonomi spitalore me spitale pa asgjë? Me spitale që nga vipam e infrastrukturë ishin cop-cop. Me spitale që nga vipam e pajisjeve mjekësore ishin cop-cop. Me spitale që nuk ishin asnjë protokoll mjekimi. Se cili mjek me të vetën, si që mendonte, por protokollet të kostuara, që të dish që për këtë lloj ndërhyrje, kjo kushton kaq, për këtë lloj ndërhyrje kushton kaq, në mënyrë që në bazë të kostove të ndërhyrjeve dhe në bazë të kostos operacionit të përgjithshëm të një spitali, ti t'japësh lekët. Sot ne kemi vënë bazën dhe arsyeja pse un jam shumë i kënaqur që më në fund ne e sollëm spitalin turk në Fier nuk është ndërtesa. Ndërtesa patjetër është shumë e rëndësishme, ne nuk arritëm dot ta ndërtonim atë. Sepse ishte me kosto shumë të lartë për buxhetin tonë. Dhe ndërkohë që ne duhet të mbyllnim vrimat e dynjas në plot e plot spitale, se njerëzit flasin sot për spitalet, po e kanë harruar se çfarë ishte spitali këtu. Por arsyeja pse un jam shumë i kënaqur nuk thash, nuk është ndërtesa, është që aty do të pilotohet autonomia. Pra aty administrimi do ta bëjnë ata. Për një periudhë kohe, dhe kush do e bëj? Do e bëj kompania që ndërton, sa për dijeni. Kompania që ndërton spitalin, do bëj administrimi spitalin. Për një periudhë kohe, që dhe 2 vjet, apo 3 vjet, apo 1 vit, kjo do varet, dhe në staf do të vendose shqiptarët që do a shofin se që ndodhë, dhe do a mësojnë si bëhet administrimi një spitali, se ne marim mjek shumë të nderuar i vëmë drejtor. Po është tjetër të drejtosh një spital, është tjetër të jesh mjek shumë i zotë. Po kjo është temë tjetër. Dhe shefat e pavionëve do jenë profesor turq dhe mjekët e rinj, infermierët do jenë shqiptar që do mësojnë gjithçka si veprohet. Dhe ndërkohë ne flas qeveria, Ministria e Shëndetësisë do ndjekim gjithë procesin dhe do përputhim procesin konkret me reformën. Dhe do kalojmë një ligj që do përmbysi komplet sistemin, që historia e tireve t'i përkasit shkuarës, që mos jetë një histori thjesht që denonco, s'denonco, po t'jetë një histori që kur shkon mjeku në spital, në spitalin e shtetit, t'jetë njësoj si mjeku më i nderuar, më i respektuar, më i paguar i spitali privat. Dhe kjo është plotësisht e mundur, sepse e bëjnë ata, e bëjnë plot vendet tjera, nuk është puna se e bëjnë ata. Por biçbas ta bënim ne këtë, se kjo është njësoj si thuash do luaj në Champions League duke u stërvitur në një fush me patate. Edhe në vend të topit do përdor patatën më trumbullakët. Kjo nuk ndofë.